Dhe do të na tregoj edhe më gjërësisht se cili është problemi. Diona, linja për ty. Mirëmëngjesi Arta, mirëmëngjesi për, për krejt shikuesit e televizionit më të mirë në vend, Kanal 10-shit, edhe sidomos emisionit tënd Artë. Ankesat shumta çdo ditë prej krejt qytetarëve, edhe përnime konga që e ndigu ma herët, më pëlqej, tash po du me mësu përmend, që du me thonë demokraci, demokraci për çdo problem, po që nuk zgjidhet, po me emision tanin shpresoj që kena me arrit me ja dalë edhe me ju kry punë që ndoshta nuk mundën me i kry vetë. Unë për momentin jam në Komogllavë, ku ndodhem në një pjesë ku zotri Nazimi, një qytetar i këtij vendi, banor i këtij vendi, ka leju kanalizim, gypin e kanalizimit Artë në vendin e tij. Po për të mirë, Po për që i del kapuç me mongë nuk e ka dit njeriu. Edhe, do me thonë, tash është prish gryp, gypi edhe nuk ka kush që vjen me rregullu edhe për ma shumë e kemi zotri Nazmin. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. A mundemi me u ndal pak ma shumë tek problemi dhe me na tregu se si ka ardhë deri tek prishja e gypit, pse u vendos gypi, Edhe çka po ankon ti? Jo, gypi është vendos normal për të mirën tonë faktikisht, rrjeti i kanalizimit, që po i thojnë infrastrukturë, ajo është vendos shumë herët, mirëpo tash mirëmbajtja, domethënë nuk është bo. Se ai ka pas leje, si në pronën time, si në gjitha pronat, për shkak se rrjeti i kanalizimit duhet me pas, secili vend. Po që është damtu para, masi është rregullu autostrada, një pjesë e mandej, domethënë nuk edhe përkundër krejt kërkesave se zakonisht i kemi thirrë edhe në telefon, kemi shku edhe në vend ngjarjes, i kemi thirrë edhe në komunë, edhe kompania bifurkacioni që është, po faktikisht neve nuk na kanë përgjigje dhe tashti kjo pjesa ku gjindet e tokës time, pronës që e punojmë se edhe me bujqësi mirremi, tash domethënë ka shku e tëra në moçal. Nuk vjen kush edhe pse kanë ardhë Me pa, me pa, me. Po. Edhe pse keni bu ankesa.